por derisa pak ditë kanë mbetur deri te zgjedhjet presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zëvendës presidentja Kamala Harris dhe ish presidenti Donald Trump janë në një gardë të ngushtë në disa shtete kyçe. Sipas një sondazhi të Economist YouGov të publikuar të mërkurën, 47% të votuesve të regjistruar thonë se do votojnë apo tashmë kanë votuar për kandidatën demokrate Harris, ndërkohë 46% i bie që tashmë do të i ndajnë të njëjtin mendim për Donald Trump, pra kandidati republikan. Pyetja në këtë moment është kush fiton, natyrisht edhe pak ditë kanë mbetur deri te kjo përgjigje, por fillimisht analizojmë me të ftuarit në këtë panel të ftuarish. Amira Meti, përshëndetje dhe mirë se vjen në Kosovë today. Përshëndetje, falënderim për shëndetje. Faleminderit dhe në anën tjetër Ledion Krisafik, na zi të kemi ndëruar. Faleminderit që kthehesh sot në Kosova Today. Përshëndetje. Zotri Ameti, le ta fillojmë këtë bisedë me juve. Çfarë mendoni se do të vendosë në këto pak ditë në lidhje me presidentet të arshëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Në cilat pika do të bëhet diferenca tani? Fillimisht këto janë sondazhet mediave. Zakonisht mediat në Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë prirje që të anulojnë nga një kandidat ose tjetër. E kemi rastin e fundit nga Jeff Bezos, i cili kërkoi nga gazeta e tij Washington Post që të mos anulojnë, sepse deri tash ishin duke anuar ka kandidatja Harris, për këtë arsye dhe disa redaktorë dhe ndërheqje. Por edhe nga ona profesionale, unë zakonisht merrem vetëm me fenomenin dhe jo me sondazhet ose jo me rezultatin. Tek e fundit nuk na intereson rezultati, po fenomeni dhe mënyra e fushatës që po bëhet atje. Kam thonë ka herë, për ti jemi duke pa një fushat balkanase në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në këtë zgjedhje dhe me gjuhë shumë të ashpër nga të dy. Ose këtë fushat, zotri Ameti? Urna. Çfarë bën balkanose? Në cilat pika ju ngjon në Ballkanin kjo fushat? Do të thonë gjuha shumë e vrashtë të dy kandidatëve, sidomos këtë javën e fundit më pak kam dëgjuar nga kandidatët për programet e tyre, por më shumë akuza dhe kundër akuza nga të dy kompet për kandidatët presidencial. Do të thonë mezis kam prit nëse njëri e bën një gaf dhe me njëherë të akuzojnë njëri tjetrin për këtë... Por shembull në rastin e komedianit që quajti, që në fakt një farë forme u tall me gjithë Puerto Rico, dhe në anën tjetër doli pikërisht presidenti Biden, i cili tha se në një farë forme të gjithë votuesit e Trump janë, kushtimisht po e them, nga gjuha angleze në gjuhën shqipe, si kurse janë mbeturina në këtë forma. Dhe më thonë, kjo, pikrish për këtë e kisha fjallë, dhe më thonë, kjo ishte e para e dyta, një deklarati ishtë një zyrtari të shtëpisë së bardhë në kohën e Trumpit, në prezidencën e partë të Trumpit, kur ka thonë se u deklaru se Trump ka lefdëruar generalet e Hitlerit për lojalitetin dhe IT, dhe me njerë kompi demokrat e shfrytëzoj maksimalisht këtë deklarat, edhe për kundër që Trump mohoj që të ka të thënë një gjithë të tilë. Për këtë arsye, po them... Por për emigrantët e tha, Ameti, për emigrantët ta se han edhe qenë, kështu e tha të pak të në? Ato e ka thonë publikisht, a e ka thonë vetë, dhe më thonë gjatë fushatës, ajo është e vërtet. Për këtë arsye, po mendoj më shumë po flasin si ja shiko si po fletë ky, ja shiko si po fletë ajo, ndërsa më pak për programin, sikur duket sikur shumë amerikanëve që janë përcaktuar, po pikrisht janë këto swing states, shtetet e këtu disa të ndalem dhe të analizoj këtë bashkë me Lidionin, natyrisht janë 7 shtetet që quhen si swing states, apo shtetet që mund të lëvizin gjithë disponimin e votave, ndërtohin gjithashtu Arizona, Georgia, Michigan, Nevada, North Carolina, Pennsylvania dhe Wisconsin. Në fakt, çka do t'i bindë këto 7 shtetet për të marrë një vendim për njërin apo tjetrin kandidat? Shumë, për shembull, Arizona... Më lejo, Amir, të kaloj tek Ledioni vetëm pak të lutem, se sikur ta balancojmë pak në të moment, më lejo në të lutem? Faleminderit shumë për kuptimin. Ledion? Kam përshtypjen që tashmë shumica atyre që do votojnë e kanë vendosur për këtë votojnë, pra është e vështirë të ndryshosh 4 ditë para zgjedhjeve dhe aq më tepër që gati 60 sa milionë amerikanë kanë votuar tashmë dhe deri në 5 nëntor gjysma më ose më shumë se gjysma do kanë votuar dhe praktikisht le themi në sfond dihet se kur do ketë fituar, le themi në votat janë aty në një farë mënyrë.
Këto janë shtete që ndryshojnë ka në çdo zgjedhje zakonisht dhe ndryshojnë sepse nuk kanë një qasje të caktuar të votuesve në rast të tilla. Unë kam përshtypjen që shteti që mund të përcaktojë më shumë se të gjithë tjerët në këto shtete ku do jetë fitues së zgjedhjes në Shtetet Bashkuara do jetë Pennsylvania, për shkak se ka një numër të konsiderueshëm delegatësh, ka 19 këtë radhë, para 4 vitesh ka pasur 20, por duket se është një shtet që ka më shumë, le të themi, anim nga të dyja partë, ndërkohë që shtetet tjera si Georgia për shembull duket sondazhet çojnë më shumë tek Donald Trump, North Carolina që çojnë gjithashtu më shumë tek Donald Trump, Nevada mund të jetë deri diku barazim, por ka vetëm 6 delegatë. Ndërkohë që Pennsylvania ka treguar dhe në zgjedhjet e tjera që mund të vendosi dhe mund të ndryshoj rezultatin e zgjedhjeve. Ka diçka tjetër që në përgjithësi në Shtetet Bashkuara duke qenë se polarizimi është kaq i madh, është e vështirë të gjesh ata që të ndryshojnë kaun e votës, për shembull, demokratët votojnë republikanët ose republikanët votojnë për demokratët. Dhe në sondazhet që janë bërë pikërisht në Pennsylvania, është parë që ky numër, sidomos demokratësh që mund të votojnë republikanët në këtë rast, është më i madh se në shtetet e tjera dhe kjo vinte për shkak të inflacionit si tema kryesore ose shqetësimi kërësorë që ata kishin në Pennsylvania. Dhe prandaj, një farë mënyrë, gjitha sytë janë tek Pennsylvania. Por, Zotri Krisofi, ka një detaj, lexova këtu dit një artikull i cili fliste edhe për gjinitet të dy kandidatve. Madje, a i shuan të Amerikanët edhe mizogjen. Mendoni se vren tendenca tila nëse i shohim këtë fushat, se si po zhvillohet? Nuk mendoj se ka diçka të tillë. Amerikanët dhe në 2016 Hillary Clinton ishte kandidata dhe ishte shumë afër fitores, por e kanë kaluar atë shoku në një femër si kandidata ose si presidente e mundshme e Shtetit Bashkuar. Nuk do të çuditen fare, kam shtypen në fund. Kanë kaluar Obama ishte një afroamerikan, pra janë thyer shumë tabu në Shtetet Bashkuara, kështu që nuk bën më asnjë lloj. Po Ledian, nëse dalim edhe analizojmë personat që tashmë kanë votuar, ti e thash që ka një numër të madh njerëz që tashmë e kanë kryer të obligim qytetar, por nga të dhënat, ndonse në Amerikë nuk lejohen exit polls-at deri të martën, deri në ditën e votimeve, por ka informata se deri tash në numrin e këtyre që kanë votuar tashmë janë më shumë ka gra se sa burra, që në fakt ai shkon në favor më shumë Harris, fakti që 10% që e personave që kanë votuar tashmë janë gra. Jo, ka dy gjëra. E para, shumica atyre që kanë votuar në fakt janë demokrat dhe zakonisht kështu ndodh në zgjedhjet në ata që votojnë herë në Shtetet Bashkuara, demokratët votojnë më shumë. Ndërkohë që numri i republikanëve që kanë votuar është më i madh se ç'ishte para 4 vitesh, gjë që i ka dhënë më shumë entuziazëm shtabit të Trump, sepse ishte ideja që përgjithësisht republikanët nuk votojnë hershëm, janë më tradicional, më konservator dhe kanë votuar kaq shumë hershëm, do të thotë që në datën 5 nëntor, me ata që do votojnë mund të shkojnë tek fitoria. A janë diku rreth 65 milion që kanë votuar deri tash, më duket, a? 65 milion. Ndërsa për sa i përket grave ka një detaj, sepse sondazhet dhe studimet tregojnë që gratë e martuara votojnë për Donald Trump, ndërkohë që gratë beqare votojnë për Kamala Harris. Kjo që ne nuk e kemi pamundur të dimë se nëse kanë qenë të martuara ose beqare ato që kanë votuar deri tani dhe prandaj kështu që nuk do të thotë asgjë faktin që kanë votuar më shumë gratë sa meshkuj. Pra, por diçka tjetër që në fakt do thotë shumë e përmendi edhe Amiri fushatën ballkanike, po themi kështu, në fakt gjeneza e këtyre toneve ballkanike ka nisur në Amerikë qysh edhe me ardhjën e Donald Trump, ka analiza të shumta dhe në fakt akuza nga Trump drejt demokratëve se mund të manipulojnë këtë proces zgjedhor. Nëse Trump i humb zgjedhjet, Ledian, ka rrezik për diçka jo të këndshme për Amerikën, për faktin që fillimisht ai nuk do të pranojë rezultatin? Unë mendoj që ka rrezik, madje rreziku mund të jetë më i madh se para 4 vitesh, sepse kësaj radhe duket se janë, le të themi, shumë të bindur se para 4 vitesh që do të fiton zgjedhjet, sepse për 4 vitesh sondazhet tregonin që Joe Biden do fitonte me 8%, praktikisht nuk kishte ndonjë shpresë të fitonte Donald Trump. Këtë radhë duket se mbështetësit e tij dhe vetë shtabi i tij është shumë i bindur që do fitojë zgjedhjet dhe vetëmja mënyrë mendojnë ata që mund të humbasin zgjedhjet është duke u vjedhur. Kështu që mundësia e një problemeve të mëdha në Shtetet Bashkuara, sidomos një përsëritje të asaj që ndodhi në 6 janar të 2020 ku sulmua Capitol Hill, mund të jetë shumë e madhe kësaj radhe, mund mos sulmohet vetëm Capitol Hill, mund sulmohen dhe objektet e tjera në të gjithë Shtetet e Bashkuara, por kam shtypjen që sistemi ishte tillë që i përballon raste të tilla dhe mund të jenë më të gatshëm për të përballuar. Ndoshta vetëm një fitore. Kush ka më shumë tendenca për të mos e pranuar në fund rezultatin e këtyre zgjedhjeve? Donald Trump, absolutisht. Kamala Harris, nëse i humbet zgjedh, sigurisht do i pranoj humbjen. Madje ka nisur Trump që ta përgatiste terrenin se mund të ketë edhe manipulime. Nëse rezultati është i ngushtë, është shumë i ngushtë, atëherë mundësia, le të themi, e një kryengritje, si ajo që ndodhi në 6 janar të përsëritur Shtetet Bashkuara, është shumë e madhe. Pra, nëse rezultati do jetë i thellë, ka hapësirë për trazira.
Pra, nëse do jeti thellë në kuptimin që një prej kandidatëve merr më shumë se 300 delegat, nuk ka më asnjë justifikimi për të bërë as kongresi as për të thënë që më vonë votat apo në një gjë tjetër. E qartë. Ameti, duat kaloj tek ti edhe një herë për të analizuar mbase të dy profilet dhe Kosovën në mes. Natyrisht edhe nga kjo perspektivë na intereson shumë kush sipas teje do të ishte më i mirë për Kosovën, Trump apo Harris? Fillimisht nëse mbijam vetëm të bëj një diferencë mes Michiganit dhe Pennsylvanias. E përmeni panelistit tjetër nga Tirana, si Pennsylvania do të avullos fitorën. Mendoj se nëse Harris e fiton Pennsylvania dhe Michiganin, lehtësisht do të mund me konsideru se kam e fitu, por e ka një sfidë shumë të madhe në Arizona, në Michigan dhe në Pennsylvania, e sidomos në Michigan, për një numër shumë të madhe të demokratëve, të cilët të komitetit musliman dhe të arabve, të cilët janë kanë dalë në krah të Trumpit, e të cilët më herët kanë qenë... Por edhe komitetit shqiptarë që jeta në Michigan, konkretisht në Detroit, kanë dalë pro-Trumpit? Po, edhe shqiptarët në Michigan, edhe shqiptarët në Wisconsin, do të përkrojnë Trump... Por që i konvenu Trump i shqiptarëve që jetojnë Amerikë? Dhe tash, kur flasëm për Kosovën, unë mendoj se nuk ndryshon politika jashtë amerikane me një shkallë. Por fakti se po flitet se në fakt Grenell mund të jetë sekretar jashtëm i shtetit, a ndryshon edhe kjo pikë? Po mirë, Grenelli nuk e kemi që 4 vite në shtëpinë e barë dhe qeveria e Kosovës çka ka bë me administratën e Biden për diri sa Grenell nuk ka qenë në shtëpinë e barë. Pak pyetje shumë e vazit, Ramete. Pra, të lutëm, ne nuk mund me lonë fajnë administratës në SBA, kur ne kemi provu, Trumpin a kena lonë këtë fajnë Grenellit në mandatin e kaluar, kur ka qenë Trump, kur ishte në qeveri kurti që dha dorëheqje, kujtohet. Dhe tash, me qenë se kemi Biden që 4 vite në administratë, cilat ishin përfitimet që ne morëm nga kjo administratë. Asgjë, për kundra zinë... Por, ta zëmë, Grenell, në mesin e deklarimeve që ka bërë, që mbase nëse është nga 4 nënturi të utje sekretari shtetit të Amerikës, kishtë të thënë se posa të vim në pushtet do të bëjmë gjithmas për të liruar Rashim Taçin. Ta zëmë, do të ndroj situatën këtë drejtim? Po, pikrisht për këtë, do më të nuk është, nuk do tjetë lajmi mirë nëse Grenell do tjetë këshiltar për sigurin kombëtare i Trump. Nuk do tjetë lajmi mirë edhe nëse lidhët me lirimin e fashës. Së në base nuk e mendoj kështu, a? Jo, nuk do tjetë lajmi mirë për aspektin politikë raporteve me Serbinë. Dhe më thënë ka miqësi shumë të fortë Grenell edhe së në base medjave që kanë shkrua dhe më herët shumë lëbus sërbë në Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë raportet të mira me Grenell dhe kjo është kogja... Dhe shkon shpesh në vizitet atje. Por në base Amerika është me madhe se raportet personale, apo jo? Ndërsa, saj përket përqështje së gjukatës së Hagës nuk më varet vetë me Grenell. Pikrisht edhe vetë Trump ka problemin pikrisht me Jack Smithin i cili ka ngritë aktakuzën kundër Thaçit dhe komandatëve tjerë të UÇK-së dhe pikrisht Trump së përdi në... Ndiqet nga i njëti prokuror. Ai nuk dhe tjetë më prokuror dhe përkundra zi rëzikon edhe me Jynburg sepse ka akuzat që dhe ka kërkur rëshfet prej njerëzve të shumë dhe për këtë arsye mendoj që nuk është rrezik, nuk ligjet dhe rreziku me i gjykatës me Grenellin ose me Jack Smithin, por u mendoj rreziku është i Grenellit në raport me Serbinë dhe me Kosovën. E qartë. Dhe duke i parë këtu do ta kalojmë pak diskutimin tek zotri Krisofi. Zotri Krisofi, nga kontaktet që kemi me shqiptarët atje, tregojnë, po kthehem prapë tek Detroiti dhe Michigani, tregojnë se një pjesë e madhe e tyre janë do t'jenë votues të Trumpit, dhe në fakt, çfarë i ktheu ata nga Trumpit, duke i ditur krejt këto analizat të cilat i bëri më herë zotri Ameti? Unë kam vetë afërt me mirë në fakt në Shtetet Bashkuara që një pjesë të tyre votojnë Donald Trump, pjesë të tyre pastaj votojnë demokratët, kam përshtymin ka të bëjë më shumë me punën që bëjnë, shumë kam vënë vesh që shqiptarët që kanë biznese në Shtetet Bashkuara votojnë për Donald Trump, sepse mendojnë që ai është më mbështetës ndaj bizneseve, i ul taksa, ndërkohë që demokratët kanë tendencë të shtojnë taksa dhe të jenë më mbështetës ndaj shtresave të ulta të shoqërisë amerikane, por nuk mendoj se është e prerë me thik në këtë rast, kam përshtypjen që të dyja palët, e themi është një 50-50% që votojnë për të dyja palët, kam përshtypjen që shqiptarët që janë më të hershëm Shtetet Bashkuara, ata që kanë shkuar në fillim të shekullit 20, për shembull, që janë më të hershëm aty votojnë përgjithsi
demokratët, por varet thash nga përvoja e gjithë së cilit. Ma përshtypje ime, ajo që kanë vërre është, ata që kanë biznese, votojnë thuajse të gjithë për Donald Trump. Ata tjerë, pastaj që nuk kanë biznese dhe bëjnë punë, le themi të zakonshme të tjera, votojnë përgjithsi për demokratët. E qartë, në fakt, Ameti, dhe isha dhe njerë të kthejem të këty për të analizuar mundësin e trazirave me që trajtua me Lidioni më herët. Për çfarë trazira kemi fjalën? Po nëse Trump nuk fiton dhe vendos të mos e pranoj rezultatin, mund të jemi pranë një situate ku mund të fshihet Amerika në trazira politike për shkak të mos pranimit të rezultatit? Nuk besoj, por ka mundësi, gjithçka mundet me ndodhë, domethënë politik, never say never, por nuk besoj që do të ketë diçka të tillë. Mendoj që nuk është hera e parë që domethënë që 240 sa vite ka zgjedhje presidenciale në Shtetet Bashkuara të Amerikës, asnjëherë s'ka pas zgjedhje të jashtëzakonshme në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Domethënë edhe në kohë të luftës civile, zgjedhjet presidenciale janë marrë në kohën e vet. Nuk ka pas as shtylje as kurrë. Domethënë i kanë te kalu këto. A ka pas raste ku s'janë pranuar zgjedhjet? Po, ka pas raste në të kaluar ku s'janë pranuar zgjedhjet, ku ka pas rezultat të ngushtë, kur presidenti është zgjedhur prej dhomës përfaqësuesve, kur zëvendës presidenti është zgjedhur nga senati, kur ka ndodhur që në dhomën e përfaqësuesve të bëhet rinumërimi i disa qendrave të votimit. Pra, me fjalë të tjera nuk do të ishte një situatë e re në faktin se dikush prononcohet se nuk pranon rezultatet. Në fundit më i zgjatur ka qenë rasti i vitit zgjedhjeve të vitit 2000 mes Bushit dhe Al Gore-it. Këtë kanë qenë votat e shtetit të Floridas, ku Partia Demokratike nga gjykata federale e Floridas, gjykata supreme e Floridas, kërkoj që të bëhet rinumërimi. Gjykata Floridas dha urdhër për rinumërimin e votave, ndërsa republikanët kërkuan nga gjykata federale e SBA-ve që ta e ankimuan gjykatën. Pra nuk do të ishte një situatë e re dhe të përfshihen sërish. Meqë jemi fare në fund, Ameti. Meqë jemi fare në fund, ndonse rezultati i parashihet të jetë i ngushtë, nëse do ju kërkoja një prognoz mbi këtë, cila do të ishte përgjigja juaj? Preferoni të jepni një parashikim se kush do fitoj? Jo, unë zakonisht që më shumë se 20 vite që komentoj prezidenciale, në mënyrë profesionale nuk jap mendimin për se kush fiton, unë flas për fenomenin, për sistemin e tërthërë të zgjedhjeve, në mënyrë profesionale jap analizat që shishon teren, por se kush fiton, nuk për mund nuk për nëjë farë. Mirë, të ta kuptojmë të martën, Ameti, këna cita të kishin program, Ledion, ti preferon të japësh një parashikim, apo edhe ti si Ameti që dronë më shumë në petku në analistit? Është garë shumë e ngushtë për të dhe një parashikim në këtë rast, kam është një kërë që mund të jetë garë që mund të shkojë dhe në barazim, sepse mund do dhe barazimi në logarit që bëhe në rastat tila, kërë që është e kam pa mund të javë një parashikim. E qartë, por në me gjitha të ne e vlerësojmë shumë që ishe sot në Kosoa të dhej. Faleminderit shumë, Ledion. Në e si për mund. Faleminderit edhe Amirit edhe njëherë, kënaqësi të keshim i nderuar. Faleminderit. Atëherë, kjo ishte e tëra sa i përket këtij bloku, ndërsa pas një soge në